Si vendosët kandidorënit për Partinë Demokratike dhe cili është backgroundi juaj? Unë jam i rritur në Partinë Demokratike, siç e kam thënë dhe takimet që e kam bërë me njerëzit. E kam nisur karrierën time duke ngjitur postera në Partinë Demokratike. E kam nisur pastaj në vitin 2009 unë jam zgjedhur kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike. Për zonën e Kavajës. Zonën e Kavajës jam zgjedhur antar i kryesisë në degën e Kavajës, jam zgjedhur antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Kam qenë kandidat për deputet në vitin 2017 në listat shumë emërore. Pra ju keni bërë një karrierë komplet nga brenda partisë që nga nivelet më rinore dhe më të pas kulmi ishte kur unë fitova primaret, një super gar, kur votuan rreth 2700 kusur veta. Dhe aty dola fitues dhe kjo ishte një spunto që unë të merre një përgjegjësi, pra unë vinë nga përgjegjësia e votës.